Zhenë ja ka mashtu sepse s'ka guxu asnjëherë me i thonë stop veprimeve unilaterale të qeverisë përkatësisht Zotit Kurti. Asnjëherë. Dhe asnjëherë nuk ka dalë mbrojtjet jetë në grupeve të cenushme. Edhe në grupet e cenushme, si pas kushtetutës Kosovës, si pas rendit konstituimit të Republikës tonë, janë pakica, sidomos pakica sërbe. E pse me dalë me mbrojt pakica, qaj u ka bo Zoti Kurti pakica që kjo me dalë me mbrojt? A i ki ditë atë dheza, po do me ti shuk. Po. E, qëta është kalëzaj. Hajtë. Zoti Shala, ti e din që Republika e Kosovës, o është bërë me intervenimin humanitar. Në atës të ju pa juve atë e këni qenë thmi maleve, projeve, të ikë. Ja, onë s'kom ikë. E ku qa ku e kanë? Qatë, me disë Prishtinës. Qysh më, mua së më kanë lanë me najnë Prishtinë, ty pa që di kjo. Po së është me rëndësi ta njerë, se kush kanë dhejtë Prishtinë? Se... Ti nuk i thes, është me rëndësi, ku dajnë të hynë i mënyrë banale. Ndaj asoj që kështu e thonë nuk. Tash po i bie që unë e kom fajet. Po jo, po. Okej, tash. Unë s'thash. Jo nuk thash. Okej, vazhdo. Problemi është që... Kam posë edhe tjerë që ka nejtë në Prishtinë, në Kosovë. Shala, a që sësh me rëndësi... Jo, se gjujti me kënç. Po sësh me rëndësi... Dhe me kjo keni nejtë, jush bi unat. Po sësh me rëndësi, demek. Ti po e thu demek këto. Nuk ta shbi unat. Po ti po e thu demek. Po këna ikë, shbi unat ka nejtë. Jo, që ti... Unë të pandeja po fmi, kush të... Jashtë temës është ajo. Kesh vekisë të pandeja po shumë tri, po fmi. Ja, që është pandeja. Ti ka bove. Shbi unat ka nejtë. Jo, nuk është e vërtet. Ti nuk mendoj unë si më doli partia të pushtet. Ti urat kanë në Kosovë. Apo do të na vetë vendosë që unë vetë vendosë sa mendon kështu. Unë s'mendoj kështu. Shal. Ti tho. Shpiuna i përmendet ti. Shpiuna ka kanë, patriota ka nisë. Po. E pa vërtet. Po sa? Po çush më lejon me me rajt në studion njerëzit. Po ti a dëgjoj. Po vado zotni. Para 2 sekonda. Çonë nuk thash, unë e pandeja. Kushtim, zoti Sadiku. Unë e pandeja që unë këtë E pandeja ke qenë zmi, thash, jo shpi unë. A e dëgjove ti 2 sekonda ma herët, se shka i thash unë? Po e ndëgjova, ku të të të... Jo, e ndëgjova, mi e po me ndëgjume tila, me shu mendimin, oponent. Oke. Domthon, kjo veç e dëshmojnë që budallën kjo në pushtet, ose unë shumë ishtë këtë vend. S'kemi nevojt... Ignorantët. Fyjmë, ma përshin vazhdo të tema.